I dënuar në burgun e Drenovës, në Imbear, i akuzuar se dha alarmin falsë se në makinën e gjyqtarit, Markelian Kuqo, nga Korça, ishte vendosur bombë. Në një lidhje telefonike për Report Televizion, nga qelia ku povuan dënimin, ka sqaruar të vërtetën sipas tij, ndërsa e ka kërcënuar live gjyqtarin. Unë zonjë në bazë ligjit 83-28 kam kërkuar transferimin nga burgu i Fushkrujës, në burgu i Drenovës, në drejtinë të Fushkrujës. Markelian Kuqo më ka lënë një shkresë të ndërmjetme që unë të shkoj të takoj zonjën tri tajaka dhe një mjetë një mjekë psikiatër në spital burgu të është diti qka. Për çfarë ti takosh këtë? Bazë të njenit 16 dhe vijuës janë që unë kam kërkuar në një seancë, unë kam kërkuar për jashtimin e zotit Markelian Kuqo, sepse është i pa aftë, ka shkel të drejta themelohet njeriu dhe për ato gjë që ka shkel të drejta themelohet njeriu duhet mbaj dhe përgjegjësi. Unë kam dhënë një paralajmërim të qartë zotit Markelian Kuqo që të tërhiqet nga vendimet e padrejta që Në Imbeari, i cili vuan dënimin me 24 vite burg në burgun e Drenovës për vrasin, horror me përjerfytit të taksisit Themi Qose në vitin 2005 në Lushnjë, i revoltuar kërcënon se nëse gjyqtari nuk do të të rriqet, nuk do të gjenden as kockat më. Gjyqtarit është bërë i paralajmërim, dhe në qëse kjo gjyqtar nuk vazhdojnë të dhejtë të gjera, unë të deklaroj me përgjithsi që këtë personin do të gjenden as kockat. Ja të këtë po të atem lajtë të shi. Zotin Markelian Kuqo është bërë një paralajmërim, në qëse kjo person do të vazhdoj që të shkeli akoma të drejtat e njeriu me personin tim, atëherë do të shihni ju se çfarë mund të ndodhi. Alarmi për bombën në makinën e gjyqtarit Kuqo ngriti në këmbë policinë e Korçës për pas kontrollit të njësisë antieksploziv, rezultoi të mos kishte sasi lëndë plasëse. Kuqo është gjyqtari që lirohej nga qelia Gert Gjinararin, i dënuar me burgim të përjetshëm për vrasjen e të konsideruarit i Fortit Tiranës Naim Zyberit në vitin 97 në Itali.